ujit të vendosura për abonentët familjarë, duke e ulur kështu ndjeshën konsumin, përsa i përket edhe kostos që ka çdo faturë, por edhe konsumin në përgjithësi në kushtet e krizës energjetike. Për të gjitha këto veprimtari të cilat parashikohen nga akti normativ, pra si përvendosjen e administratorit energjetik dhe targetit të uljes së energjisë me 15% për çdo institucion shtetëror, si për programin që ne kemi lançuar në datën 1 tetor për subjektet ndërtuese dhe prodhuese të paneleve diellore, ashtu edhe për momentin e instalimit, pra pas datës 1 nëntor kur të hapet ky program për qytetarët, për të gjitha këto veprimtari që kanë të bëjnë me kursimin e energjisë, subvencionin e qytetarëve, do të angazhohet task forca e krijuar për të garantuar të gjitha hapat e mëtejshme dhe mbarvajtjen e këtij procesi. Faleminderit. Pyetje? Po, zonja Balluko, Firela Beleshi, Radio Televizioni Ora. Kryeministri Edi Rama